اسمه چه؟ بس هایی که پیزا دارم یا پاجه رو؟ پاره دو کنگر زانن اوکی، چه جاهش جاهش پاره از دور روشکه Përshëndetje, si jeni, mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të kemi dhe timin që thashtë do të shetë mrapa. Jo. Do të kemi pjesë vlogjeve. Dhe sot do të kemi një pizza challenge. Atëherë, kjo lojë konsiston në kush e ha më shpejt pizën i pari. Unë apo Denisi? Kush fiton? Çfarë si do të bëjmë? Nuk diskutohet kjo. Tek pjesa ushqimit, normalisht që unë do të ndaj. Nuk do të fitoj. Sepse përballë një aha. Po do të gjej po të gjej. Përballë një lopë dhe ato, ja? Por që e përpëndoj fjallën vetë. 1, 2, 3, ka njështë doja. Let's go. Sa që ajte avantaj. Ma sa është pëse... Temin që më duke fitur që t'ashe. Një dhe t'u loja. E marrë dhe e parë, e fletën e parë. Gjithmonë në golli i parë është edhe nga humësit. Të që ishë shumë e madhe. Shumë. Në të shkaj interesantë të kësa e sfida është të gjithmonë unë hapë më shpejtë. Ta presim, se thani jo. Wow, pizza ime është me madhe. Le nam le. Baba. Ah, baba. Just non. Come me hila. Hashtë të pakë. Zadë të gjithën. Në shumë e fërë. Në shumë e du pizën. Kam presit që pas shqivet mija, kërkante. A të bërë pra me hika, të ditë që sa... Në dhe ha.
presim, da jetë pizza. Të vokshëm. Okej, kjo pjesa është shumë e fortë. And the winner is Ishte marrë pizza shumë mbaja. Si pas shivet mi. Ishte shumë madhe. Dhe që, pizza e vogël, vetëm nga smës të mohën. Pizza e madhe në ngopë Albanën me dy feta. Ushtimet të vogla dëmtojnë seriozisht së mamën, sepse të kanë pangrat. Denis, po bimë kundërshtime ato që a thonë gjithë. Që të shqiptarët e jo? Në ka rëndë si janë, në si ka sa si janë. Në mbëllin din janë. Ne do të këshim tërë në fillim të video se ai që unë betë do marrë një dënim, nuk e bëm këto, këshu që unë nuk marrë si dënim. Këto challenge e ka këtë brënda, u përmënë së përmënë. Në ka thamë se qëfarë, që që të diskutojmë të shkë. Jemi lalë, që të diskutojmë. Filma, jo, unë mëllë challenge-i, fitu e zënisi, bravo, zuar njërës, që jemi të video radës. Që të një për shambull? Në dy ide e kështë në përgjë. Ideja parë, dalë shë në balkon për të ashtë më të Që të bërtas? We are having fun. Besat madhe? Në të pasush, temat ku shëjnë në i bukrat? Okej. Okay. No. Bëjmë shaka. Ma mirë pa dhe një. Qo? Merë ato, merë dhe një njëtë dhe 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 për ta. Prete. Nësë për të da. Nësë për të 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 We are having fun.
mos harroni, mos harroni të bëni subscribe, like edhe follow në Instagram Albana Visposhaina's Vlogs.